demokrat aktual Lulzim Bashës. Janë gjithse 1500 firma pra që duhen dërguar, duhen deklaruar për të marrë dhe për të mbledhur kuvendin kombëtar, ndërsa veç kandidaturës të Berishës për kryetar të Partisë Demokratike ka dhe të tjerë që kanë shpallur kështu sfidën, që janë Edvin Kulluri dhe Fatbart Kadili. Kemi pasur dhe reagimet të kryedemokratit Lulzim Basha, i cili shprehur se Shqipëria nuk mund të mbetet peng i askujt. Në takimin e shkuar në Lezhë ishte ish kryeministri që mori pjesë dhe theksoi se Basha bashkëpunon me Ramën, ku sipas tij shihet edhe te vettingu i politikanëve. Do pritet kështu edhe sot fjala e tij në qytetin e Kamzës, dhe reagimet sigurisht që priten dhe gjithmonë vijojnë pas takimeve dhe foltoreve të tij nga aleatët apo qoftë dhe kundërshtarët e forcave politike. Një turne i gjatë i mbajtur në qytetet më kryesore në Shqipëri, që ka vijuar që në shtator, 16 shtator, dhe sot kemi këtë takim të radhës në qytetin e Kamzës, ku po pritet kështu nga qytetarët, donë se takimi është lajmëruar në orën 17 fiks. Akoma ish lideri historik i demokratëve nuk kanë mbërritur këtu në qytetin e Kamzës, të gjithë të qytetarë janë mbledhur përpara Pallatit të Kulturës dhe po presin në atmosferë me muzikë dhe me daulli ish kryeministrin Sali Berisha.